pa tjere njërzve? Spari për ata që janë... Apo vetëm që do t'ju rritet vlera e pronës dhe t'ja dalë më i fortë? Jo jo, jo, jo vetëm ajo. Jo, s'thash kë. Thash që për 93% njërzve, kjo është i mirë. Këtë thash. Dhe në qofë se në këtë qytet 93% njërzve janë më të fortë, do të thot që më shumë se sa shumica dërmuse, janë bërë sot më të pasur falë rritje sëpronës, vlerës pronës. Ajo që ti thema që për një njëri që student, sot atë buzi është falës, dhe sot konviktet paguan gjysë më bashkje të tiranës. Ki parasu që këto janë shëqëri aksionere, kjo do të thot që edhe mund të bëjë gastorin dhe them që të këtu të gjëgjë duhet falat. Por se e, e në astradinit, pra gomarin ma sëtri ditë është do ngordin, se duhet mbahet me ushqim. Kështu që në këtë sens, unë të tila përëmtimi nuk bëj, por e që ditë them, për qiftet e reja, ka një program dhe ka një ofert. Për ata që fillon një startup, ka një skem grantësh. Për dikoj që do bane sociale, sepse është komplet vetëm, sa në dhe, i ka ardjeta, të le, në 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 përveç për atyre kemi... që janë, cilat Shko, janë? Shko, fillim ishtë letësërëm një gjë. Kosta jetesis në që qytet madhë dhe të filluar është me lartë. Dakor. Kjo vlenë një sekundë. Por vlen... qëfar dhe... mund të bëjmë për këta? A i lamë që dojë lëmë njëritetin të lasë. Dakor. Kjo vlenë dhe për Londra, kjo vlenë dhe për Milano. Kosta jetesis shumë e lirë në bari. Po nuk po shkullin italianët jetojnë bari në Brindisi, dhe në brindizi dhe në leqe dhe në pulja. Po shkullin gjithë shkullin të jetojnë Milano duke e ditu që shkosta me lartë jetesis. Kjo kosta me lartë jetesis nuk vjen nga qeli. Pra, është taksia pak më shtrenjtë tu se sa në në Delvin ose në Has, po patjetër, sepse ai taksixhiu gjithashtu jeton këtu. Edhe uh, ai ajo farmaciste gjithashtu jeton këtu. Pra, të gjitha këto shërbime që ne shkëmbej me njëri tjetërin, i shkëmbej me bashkë qytetarë tjerë që pashtu jetën tu. Po një pjesë vinë, vin nga periferia në kërë qytetë për t'i shpëtuar, uh, letë të themi, skamjes po, ekstreme, varfëris që shkaktojnë nga papunësia shumë e madhe. Shqipëria është të ndarë, kështu, qdo është e centralizuar tani, në Tiranë. Unë drejtoj Tiranë. Mund të këtë disa njërë që nuk e kanë zgjedhje, kanë zgjedhje për unë kam përshtypjen që shumica e njerëzve e kanë zgjedhje për një jetë më të mirë, jo për mbijetesë. Nuk vjet në Tiranë për mbijetesë, Tiranë vjet për një jetë më të mirë. Dhe uh, sepse mbjetesa garantohet shumë mirë në tokën tënde në fshat, që nuk ju ofrohet, po tjet, që po nuk për ju ofrohet dot atë ku janë. Tjet, po tet, po tet. Toka ju ofrohet kudo që janë, divjaka apo fusha e vollit aty është. Po po, njeriu nuk ka nevojë vetëm për të ngrënë bukë. Eksakt, pra. Pra nuk vin për mbijetesë, s'ka nevojë vetëm rëm, vin për jetesë. Dhe për jetesë më të mirë, siç erdhën prindërit e mi dhe siç vin 25000 veta çdo vit. Ndaj, për këta 25.000 veta, Tirana është një mini Amerike vogu që shkojnë këto loj mundësi, vind punojnë me, me zelë dhe me ëndra, dhe fakti që vazhdojnë dhe vind, do të të që vazhdojnë dhe ja dalin. Pra dikush që vjen, inspirojnë nga dikush tjetër që ka ardhë dhe ja ka dal.